Edhe këtë të premë të besimtarët musliman kanë falur të gjumanë. Në fakt, hadithet për e gjumasë janë të shumët, për gjëja me rëndësishme gjëtë saj dite, që ndronë në ligjëratën e saj, e cila ndryshe quet hythe, për për fatë të keqë, kjo rëndësi ka humbur në mesin e muslimanve, të cilët e kanë këthyër ditën e gjumat ditë ku humbin orët e punës dhe kohën së bashku. Pra rëndësia e ditës së gjumat, që ndronë dëgjimin me vëmëndje të ligjëratës e imamit, sa që edhe ëngjët prezentojnë dhe dëgjojnë me vëmëndje ligjëratën. Ky është gjemat i unë në momentet që imami fillon ligjëratën, jashtë apo në gjami, jashtë duke bërbiseda të pavlera, ku në shëmicën e rasëve janë përgojime dhe të shëtheme. Allahu e bënde tyrë një gjë, nërsa muslimanët nuk din të avlerësojnë dhe nuk din të shfrydzojnë. Feja islame është një fe monotoiste abrahamite, Element përcaktu e si saj është idea unitetit e të qënit një të zotit. Fjale Allah përdoret në vëndet arab folse, si dhe në Indonezi, si nga të kryshterit ashtu edhe nga muslimanët si fjala për zotin. Në vëndet e gjuve të tjera, Allah u trajtojt pjesëri si zotin i muslimanve. Feja islame e ka bazën të kurani, i cili si fjale autentike e zotit, para që jetë për besimtarët burimin e rangut më të lartë të besimit. Burimi i dyti një urive përveç kuranit, janë fjale dhe veprimet e Muhammedit, e të dërguarit të Zotit dhe e vullës e profetve. Islami është përveç se fej dhe një apsirë kulturore.